Kthehemi në studio Dritan. Çfarë ndodhi ditën e ditshme? Ishte sërish një paralajmërim apo këtë herë Irani kërkonte vërtet të dëmtonte Izraelin? Jo, kjo është ajo që quhet si koncept gramatika e eskalacionit të kësaj krize komplekse që ka një piknisje ideologjike, kemi folur bashkë që me vëllezërit musliman revolucioni që e përmendi dhe zotëria, zyrtari i lartë i Izraelit. Mandej ndërtimi asaj që quhet aksi i rezistencës, që janë grupet militante paraushtarake që nënkuptonin prapjen islamit politik, një pjesë të vendeve arabe dhe pasaj destabilizimin ose dëmtimin e Izraelit. Ky ishte një stacion i asaj që quhet eskalacioni, pra si koncept, i cili ishte disi më i avancuar se sa i 13 ose 14 prillit po të këtij viti. Pra, pasi u përdorën misilet balistike, të cilat funksionojnë në planin teknik në përmjet një, kanë një siloj qarkore dhe shpejtësia e mbritjes është shumër me, më thënë, 12 minuta. Në kushte pothuajse automatike të mbritjes, dhe kjo e qonë krizën nuk është një konfrontim ushtarak frontal, por është një etapë me avancuar e kësaj krize, pra e trajtës ushtarake të kësaj krize dhe Irani e bëri dhe për një arsye, pas eliminimit të liderit të Hamasit, të hiret Zidens në Teheran, me një bombë të futur në krevatin e ti, në mënyrë sofistikuar nga Mosadi, pas eliminimit të Hasan Nasrallah, vetëm pak ditë për para, kishte bënte me autoritetin, me një humbje psikologjike, lëkundje të pozitave të Irani, dhe kjo ishte edhe mesajji politik i këti sulmi, ushtarak i cili u interceptua nuk pati ishte jo efektiv, pra u interceptua nga jo që ata i quajnë Iron Dome, mbrojtja, si dhe nga pjesëmarrja Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat... Dhe Jordanis. Në Jordanis, pa Amerikanët, më shumë që përdojnë në Jordani. Të gjithë... Mirë, vetëm, kam një pyetje saj përket, ishte vërtet një hakmarje për dy liderët të Hamasit edhe të Hezbollah, apo ishte një mënyrë për të motivuar sërisht ushtarët e Hezbollah që duket se në këto momente janë disi që nga shpërtimi i atyre radiove që mbanin në dorë, si kur u shpartalua disi mobilizimi tyre, pra për të mobilizuar ata, për të dhënë zemrën tyre, duke që nëse i ka edhe... Ishte narrativa, ajo që quhet, ishte akmarja, pra ligjërata formale e... autoriteteve iraniane, por esenca, thelbi i sulmit ishte për të rikonfirmuar pozitat psikologjike të Iranit, për kundrejt ata që quen formacioneve ideologjike para ushtarake ndërmjetëse proxy, që ka ngelë që e mërtim nga anglishtja, se dhe për të treguar që ne jemi ende një faktor në lindjen e mesme, në këtë kontekst kur Izraeli, në përmjet sulmeve, pra janë disa fronte, fronti iranian her pasere, pas janë frontet me Hamasin, Hezbollahun dhe Uthin, kërkon rikonfigurimin e ekuilibrave në lindjen e mesme. Që quhen ekuilibrat pasi lindje e mesme ka ecur paralelisht me marrëveshje të Izraelit, të Abrahamsit, stabilizim të marrëdhënieve me një pjesë të vendeve të botës arabe, dhe nga ana tjetër ka ecur edhe nëpërmjet asaj që quhet ngursimit të pozitave ose dhe radikalizimit të qëndrimeve të Iranit dhe edhe të formacioneve aleatëve të tij të ndërmjetësën proksi në lindjen e mesme dhe Izraeli, koncepti strategjik edhe ushtarak dhe geopolitik i këti aksioni ishë rikonfigurimi e kulibrave në këtë rajon. Pra, këto janë ato që quen objektivat ose përmbajtja strategjike e luftës ose surmeve ushtarake që pokryet në lindjen e mesme. Dhe duhet kemi parasysh që kjo është një luft që ndryshon nga nivelli Ukrajinës. Edhe në planin ushtarak, ati është një luft frontale. Por dhe në planin e përmbajtjes dialektikës së kësaj lufte. Zelenski flet në termat një të mbrojtjes, dhe me thënë ka një ligjërat që përfajson universalitetin, mbrojtjen kundër imperialismit rusë të drejtave të njeriut, shtetit kom, këtu janë çështje të një natyre gjithashtu eksistenciale, por janë dhe të çështje së rikonfigurimit në këtë stat të lindjes mesme. Prandaj, Amerikanët, ndoshta, nuk kanë marrë pjesë në eliminimin e Nasrallah, por në pikpamjen time, mendoj që administrata Biden
ka qenë dakord për nxjerrjen e shlojes të Nasrallah, sepse Biden po përgatiste në fundin e mandatit të administratës së tij, për sa i përket termave të politikës jashtme, një sukses lindjen e mesme, që do të thotë, flasim për 2-3 vitet e fundit, një përthellim të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Izraelit edhe disa shteteve tjera arabe dhe Nasrallah ishte ndër aktorët kryesor që ishte kundërvënë, kishte kundërshtuar, madje edhe në një farë mënyrë kishte stopuar këtë iniciativë, pra me radikalizimin. Po, por në këtë pikë kanë përshtypjen se Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli kanë aleat edhe vende të tjera të lindjes mesme të cilët janë kundërshtar të Iranit. Jordania, Emiratet e Bashkuara, shtetet tjera, Arabia Saudite, Katari që është një lloj ndërmjetës por shtet i vogël, Egjipti i cili që nga Januar Al-Sadati që ka revolucionarizuar politikën e jashtme, që është një vend shumë i rëndësishëm se shtylla kurrizore e lindjes mesme, është dhe vendi i vëllezërve musliman, që është dhe burimi ideologjik edhe i revolucionit teokratik, edhe i ndërtimit të Hamasit e Hezbollahut Uthit, pavarësisht versioneve të islamit që ata përfaqësojnë, madje edhe të Erdoganit, pasi partia Erbakanit, të cilën aderonte, është e frymzuar nga vëllezërit musliman, dhe Egjipti që është me 110 milion banorë, ka ruajtur, do të kërkon të ruaj ekuilibrat, edhe pasaj të zhvilloj një marrëdhënie gjeoekonomike për rreth Mesdheut që tjenë të favorshme për të prandaj. Ai që quhet koncepti i rikonfigurimit të ekuilibrave shtrihet ndërmjet Izraelit, Iranit, hapësirës që kontrollon Irani, që tashmë janë Hamasi, që është brenda territorit izraelit dhe palestinez, Huthi, që janë versioni ziadizmit, një version tjetër i shiizmit, që kontrollon Jemenin, edhe Hezbollahu që kontrollon shtetin e Libanit. Po të shikojmë, ajo që quhet si fenomene politike dhe ushtarake, grupacionet para ushtarake ideologjike dhe Huthi, edhe Hezbollahu kanë evoluar brenda shteteve kombe që janë aktor të drejtës ndërkomb të korpusit të drejtës ndërkombëtare, siç është Libani dhe Jemeni, dhe kanë arritur në Jemen kontrollojnë një pjesë konsiderueshme territori, dobësojnë qeverinë qendrore, pra ku është përfshirë Arabia Saudite në këtë konflikt, dhe nga ana tjetër në Liban kanë bërë Hamasi edhe, më fal, Hezbollahu dhe më shumë që shteti libanez të jetë inekzistent, por ato që quhen drejtimet e politikës jashtme dhe të politikës së brendshme, drejtimet sociopolitike të kontrollojnë nga Hezbollahu. Pra, koncepti i rikonfigurimit të ekuilibrave ka të bëjë me rivalitetin Izrael-Iran, ku aktor kryesor, domethënë, janë dhe Shtetet e Bashkuara si superfuqi dhe si superfuqia që garanton edhe domethënë bjetesën politike, ai që është, domethënë, mbjetesën politike, vazhdimsinë e jo të ekzistencës së Izraelit, por të pozitave të favorizuara ose të konsoliduara të Izraelit. Interesante deklarata e Erdogan, Izraeli mund të pushtoj edhe vendin ton, pastaj nga ana tjetër shohim ministrinë e jashtme që përgatitet për evakuim nga Libani, jo për ndihmë ushtarake apo ndihmë tjetër. Pra është një retorik që po e përdor vazhdimisht Erdogan për konsum masiv, pra të qytetarët në lindin e mesme. Po, pa tjetër, po është një retorik e niveleve populiste që i përshtatet një pjesë masave në lindin e mesme, të botës arabe. Dhe masat, ato që quen masa, psiko e shuar Gustave Le Bon për psikologjin, la psikologi dhe fulla të masave, masat janë të ideologizuara. Dhe në këtë rast ka pas, domethënë, është edhe kanë hasur dhe vështirësi vendet arabe hera herës, qeverit që kanë qëndrime disi më të ekuilibruara për të ruajtur atë vërshimin e masave. Erdogani kërkon të josh nëpërmjet një retorike të niveleve populiste, por do të ishte, domethënë, një lloj absurditeti që Izraeli pushtonte Turqinë. Njëre para nuk e ka si objektiv ushtarak, asi objektiva, është pa mendushme, Turqia është vendi NATO-s. E imaginoni ju, Izraeli, aleat i Amerikës, të sulmoj një vend NATO-s e dyta. Turqia është një vend me 90 milion banor, me një shtrit konsoliduar dhe me një kult ushtarak, pra ka kulti ushtarak i trashguar që ka perandoria otomane. E tretra, Izraeli e mban si rezervë në një moment të dytë, për të normalizuar marrëdhëniet me Turqin, që është një fuqi sunite po jo arabe, siç kanë qenë në të shkuarën, ato që quhen projeksionet strategjike të Izraelit, prandaj është një retorik momentale për të joshur nivelet që quhen folklorike të turmave në botën myslimane. Pastaj u pat edhe reagimin e ministrisë së jashtme, po.
Themi pak se shumë interesant ishte reagimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës pas sulmit të dieshëm. Për herë të parë, Shtetet e Bashkuara nuk i kërkuan vetëpërmbajtje Izraelit, por thanë se po diskutojmë mënyrat e hakmarrjes. Po, sepse ishte mesazh për Iranin, po, që ishte mesazh që do ketë një kundërpërgjigje që do të jetë më avancuar se kundërpërgjigja. Pra se sulmet, shkëmbimet e sulmeve, se nuk ishin sulme të prillit të shkoj, që do të ketë një përgjigje dhe Shtetet e Bashkuara dhe domethënë nuk mund ta tolerojnë domethënë një sulme me misile balistike të Iranit edhe për rolin e tyre në rajon, pasi mos reagimi i Shteteve të Bashkuara edhe në këtë rast, ke parasysh, do t'i paraqisë si një superfuqi e cila furnizon me armë, por ndërmjetëson, reagon, por nuk përfshihet në atë që quhet përgjigjet ushtarake. Prandaj kjo shkon për të konsoliduar pozitat e Izraelit, por shkon edhe për të rritur atë që quhet autoritetin e superfuqisë që janë Amerika në linjen e mesme. Dhe për këtë ka shtuar edhe prezencën ushtarake me luftanie, ato një pjesë. Për pjesën një tjetër është dy ditëve të fundit që shtoi sërish prezencë ushtarake në linjen e mesme. Forcat amerikane janë të përreth, që themi ne, si nocion, me zdeut lindor, që ishtë një koncept i gjërë, që fillon që nga fundi Greqisë, edhe pasaj shtrijet edhe më te, dhe janë prezente ushtarakisht, por situata do tjetë, nuk do të ketë, në pikë pamjetime nuk do të ketë përbalje frontale, që nënkuptonë dhe forca toksore dhe sulme masive, pasi kjo do të rezikon të një gjë për Iranin, që është shumë e çmuar për elitën teokratike në Iran, dhe ata ka një shkollë dinakrie për këtë, që vinë që nga tradita perse, Iranian statehood, e shtetësisë iraniane, që do thotë, do tentojnë të synojnë përmbushjen e objektivit, qëllimin vetvete që është pajisja me armën bërthamore, me armët bërthamore, dhe një luftë frontale, Izraelit me Amerikën kundër Iranit do t'jepte fund edhe ëndrës bërthamore të Iranit, prandaj ata janë t'interesuar të ruaj një loj autoriteti psikologjik të aleatët të tyre të linjes mesme, po pa u përfshirë masivisht në luftë me Izraelin edhe që do të nënkuptonte edhe me Amerikën. E kuptoj, edhe një pyetje të fundit, cila mendon se mund t'jetë kundër përgjigje a Izraelit? Izraeli ka superioritet njëra, apo të shikojmë tipologjin e luftrave, Rusia ka superioritet ajror për kundrejt Ukrajinës, pavarësisht që avionët rusë nuk janë aq të avancuar, sa që janë avionët e përëndimit, F-35, por dhe Izraeli ka një superioritet ajror për kundrejt Iranit. Irani surloj me misile, por jo me avion që ka mik sukoj që janë demode përsa i përket asaj arritjes teknologjike të armatimeve, prandaj përgjigja do tjetë më dimensionale, më e fuqishme se sa që ishte sulmi i 5-6 muajve përpar i muajt prill, por që të mendoj, situata do të vazhdoj tjetë e tensionuar, pa shkuar në një konfrontim të drejt për drejt. E tensionuar dheri në eliminimin edhe të Hezbollah, si gjithon me Hamasin. Sepse janë utuar, kanë pësuar humbje fizike dhe psikologjike dhe organizatat ndërmjetëse që janë aleat e Iranit dhe kanë një lloj pamundësie për të reaguar paralelisht me Iranin, që do të ishte një aleancë ushtarake Iran me organizatat para ushtarake kundër Izraelit, por nga ana tjetër do të thotë nëse do të kemi një reagim të tillë, do të kishte edhe një reagim amerikan automatik kundër Iranit dhe aleatëve të tij. Atëherë do të merrte përmasën e një lufte rajonale në fund të cilës, që do të prevalonte superioriteti teknologjik ushtarak, Irani po ripërsëris do të humbte, do të fashite ëndra e ti bërthamore, që do të transformonte Iranin si fuqi rajonale, por dhe më shumë, por dhe do të jepte garanci vazhdimësisë së pushtetit të teokratik të mollave në Iran. Pra ky është gjithë ekuacioni i lindjes mesme, pak fjalë. Faleminderit shumë, Drejtan. Kënaqësi për ftesën.